Flet shoku i turkut që u vran në aksident në Kosovë. Në orët e para të mëngjesit të së shtunës, si pasojë një aksidenti të trafikut që ndodhi në magistralen Prishtinë-Ferizaj, ndroi jetë shtetasi zviceran S. Kaja. Kaja me origjinë turke, por shtetasi zvicrës u vetë aksidentua në makinën e tij në dalje të Prishtinës. Sado Markusi, një mik i vjetër i tij, ka thënë: "Ne po udhëtojmë për Kosovë sot, prej aty shkojmë në Turqi, ku Kaja do të varoset," ka thënë Maksuti. Ndërkaq, Flora Ahmeti, zëdhënëse policisë së Kosovës, ka thënë se në makinë janë gjetur dokumentat e AJ, për të cilin fillimisht ishte raportuar se ishte personi që ka vdekur në këtë aksident. Mirë po pas hetimit, policia ka konstatuar se dokumentat e gjetura në makinë nuk kanë qenë të viktimës. Në automjetin e aksidentuar, në momentin kur ka arrit policia, ka qenë një person dhe aty janë gjetë dokumentat me inicialet që ne jemi përcjell te ju. Mirë po gjatë hetimit të rastit është konstatuar se dokumentat personale të gjetura në automjet nuk ishin të viktimës. Viktima është S.K., mashkull 25 vjeç, shtetasi Zvicrës. Me urdhër të prokurorit, trupi pajet i viktimës dërgohet në obduksion, ndërkohë që hetuesit e njësisë të trafikut janë duke u marrë me rastin, ka thënë Ahmeti.